Në 29 dhjetor, zoti Rama mund të nisë diskutimi për të ardhmen e LDK-s varësisht prej rezultateve. A shihni veten si pjesë të këtij diskutimi për të ardhmen e LDK-s, qoftë edhe për mundësinë e një leadershipi të ri? Unë jam, po them, kryetari i kryeqytetit edhe e kam për zemër punën time, i falenderoj të gjithë qytetarët që ma kanë besu edhe një mandat, edhe normal që jam këtu për me shty këto procese përpara. Pra unë kam thënë përpara dhe them prap, nuk jam antar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, pra unë nuk jam në garë. Besoj që Lumiri, po them, ka bo një punë të mrekullueshme tash e 4 vite po bëhen në transformim të partisë, uroj, po them, që t'i shtyj procese përpara për këtë arsye edhe i kam ndihmu edhe në shkurt, edhe tash, normal që do t'i ndihmoj edhe në të ardhmen, kushdo që mendon mirë, mendon në mënyrë proaktive, pozitive për zhvillimin e vendit, që është i hapun ndaj profesionistëve tjerë të ri, të cilët nuk do me thonë me qenë për brenda partisë, po të cilët ja mendojnë të mirën vendit, atëherë këto parti duhet të shtyhen përpara dhe të hesin para, jo një mendësi e mrapshtë e ngushtë që ose nënshtrohesh ose je armik.